Veprat e fundit si vullneti pambaruar, simbolikat e mdha si rënja e Pegasus, por edhe delikatesa, finesa e brishtësia femrore. Mitet greke e Europa e rrëmbyer vinë të ripara me një koncept bashkëkohor. Veprat e skulptorit Arben Baju që u nda nga jeta 2 vite më parë për shkak të COVID-19, shfaqen në një ekspozitë në galerinë e Universitetit të Arteve në mbikëqyrjen e bashkëshortes. Doja që ekspozita ta hapej ditën e lindjes së tij, pikërisht në 13 tetor. Sot ai do mbushte 55 vjeç dhe në këtë mënyrë më duket sikur e rikthej përsëri në jetë. Unë nuk duaj që ato punë të ngelen ti shikoj vetëm unë. Duaj që ti shikoj publiku. Paraqitja e figurës femërore, e cila Beni ka quajtur Penelope, është si një lloj imazhi për këtë rënien e Pegasos. Kuratori Ermir Hoxha, dikur koleg, vjen me një rilexim simbolik ashtë ndarë në tri sala për skulptorin e pedagogun që u shua para kohe. Dhe vepra ti e fundit është një amanet i tij lëndë përgjysëm, është rënja e Pegasos, që në fatin e vetë duket sikur është një vepër që është simbioz me vetë autorin. Është një vepër e pak kryer, por e pa përfunduar nga dora autorit, sepse në fakt gjithë pjesët janë aty, dhe është rënja e Pegasos. Edhe për mënyrën se si kjo vepër mund të personifikohet shumë mirë me humbjen e artistit, neve vendosim në qendër të sallës. Dy linjat që përbëjnë ekspozitën janë konflikti shpirtëror i figurës së njerëzit, ku Bajo personifikohet në vetë të parë, ndërsa në linjën tjetër, tema e mitologjisë është në aspektin e vetë narrativ, ku imazhet e skulpturave greke propozohen si skulptura të artit bashkëkohor. Nga rrëmbimi i Europës, tek Herkuli, tek përbindësi i detit, tek Leda me mjellëmën dhe kështu me radhë. Kështu që ne kemi propozuar tre sala, po që përbëjnë të njëjtën simfoni të autorit. Vepra të morën nga studio e Bajos, ndërsa ai e kishte menduar të hapte ekspozitën që në prill të vitit 2020, kohë kur pandemia pezulloi çdo gjë. Pak muaj më pas ai humbi jetën duke i lënë dëshmitë e tij artistike si amanetin e tij më të fundit.